Mira, ku jemi tani dhe përpara se të flasim për film dhe për gjëra të bukura, do të bëjmë një lidhje pikërisht me ekspertin e bujqësisë Ervin Resuli. Ai ka qenë në protezë gjithashtu dhe ndoshta do të na ndihmojë për të kuptuar më mirë se çdo të thotë për fermerët gjithashtu, çmimi i lartë i naftës dhe gjithçka tjetër që ajo prodhon. Mirëmëngjes, faleminderit që jemi në. Mirëmëngjes. Ervin, le ta nisim këtu. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që të kemi. Pyetja e parë është praktikë qen pjesë e protestës. Pyetja është pse? Je bërë pjesë e kësaj proteste, na e shpjegon. Atëre, fermerët nuk është se janë bërë pjesë e protestës para disa ditëve. Fermerët kanë kohë, madje për sa i përket çmimit të naftës, fermerët kanë kohë përpara duke filluar në Bilisht, nëpërmjet në Lushnjë, në Berat, ne kemi pasur protesta për sa i përket rritjes së çmimit të naftës apo të inputeve bujqësore siç janë vlerat kimik, parat, sidanët, apo ushqimit për blegtorisë të cila rrezikon. Pra fermerët kanë qenë gjatë përpara në aspektin e kësaj, protesta e Tiranës na bashkoi gjithë pasi edhe ne kishim konsumuar ato protestat e rrethëve dhe ishim detyruar të vinim në Tiranë. Në fakt u bashkuam me qytetarë shumë të Tiranës dhe në fakt kemi manifestuar të kohë ato që keni parë ju përpara kryeministrisë. Po mirë, pam edhe paketën e rezistencës sociale të propozuar nga kryeministri. Ju sa i gjeni të betet në të pikërisht aty? Ja dhe pika që kanë të bëjnë me fermerët. Atëherë, fermerët vetëm kanë një shtim të buxhetit naftës, e cila thjesht korrigjon rritjen e çmimit naftës në buxhetin e saj. Çka do të thotë? Qofse fermerët në total do merrin X litra me çmimin 150 lekë për litër, tashmë që çmimi shkoi minimalisht 217 lekë, i bie që ka qeveria shqiptare ka shtuar një fond i cili ka kompensuar rritjen e çmimit. Pra, në totalin e saj, fermerëve nuk u shtuar në një litër naftë ekstra me buxhetin e ri që është alokuar për ta apo që faktën ka folur si paket në ana e kryeministrit. Por do të vjen të paguajnë çmimin 150? Më fal, nuk e dëgjova. Do vjen ata të paguajnë me 150? Ky buxhet pra është për të kompensuar diferencën midis themi 217 dhe 150. Po mirë, atëherë Ervin më ndihmo ta kuptoj, çfarë do donit ju që të bënte qeveria? Çfarë do donit ju që të bënte për sa i përket fermerëve, parësisht me që ti e marrë me këtë punë, po edhe pasaj për qytetarët e tjerë që janë atje në sheshe dhe këto të çmime që ngrihen për ditë. Atëherë, unë jam marrë me këtë punë sepse jam njëri prej fermerëve, pra unë vetë mbashkëtoj gjedh në familjen time në të cilët prodhojmë qumsh. Logjika është fare e thjeshtë, të kuptoj, për te asaj që janë edhe specialistë veterinaria. Logjika është fare e thjeshtë, kujtësia dhe blegtoria në Shqipëri nuk është konkurruese me rajon. Pra ne flasim për ditë për hapje të tregjeve për Opën Ballkan, ne hapim për flasim për ditë për çmime të lira për konsumatorin, dhe jo vetëm lira, por edhe çmimet dhe cilësi në aspektin e produkteve. Dhe në fakt nga ana tjetër ne shikojmë një tablo tjetër e cila fermeri edhe bujku shqiptar nuk mbështetet. Vërtet Shqipëria jep mbështetje për bujqësinë dhe blegtorinë. Skema kombëtare për këtë vit është 3.2 miliard ose rreth 26 milion euro në total, por nuk do ikim shumë larg tek vëllezërit tanë kosovarë. Ne kemi një buxhet 50 milion euro. Pra, duke marrë në konsiderat sasinë e tokës të punueshme që kanë ata, që ne jemi dy fish, numrin e krerëve që ne jemi gati dy fish, edhe shumë elemente të tjerë, numrin e fermerëve që ne jemi gati tre fish, shumë se fermerët që ka Kosova, pra duke marrë konsiderat dhe duke marrë fondin 26 milion euro me 50 milion euro, ne duhemi që jemi më pak të suportuar dhe më pak të mbështetur. Në fakt fermerët kanë qenë prej 2019-s në rrugë dhe kërkesat kanë qenë një zëri gjitha gjithë kohës. Sa mbështetë, sa mbështet rajon, sa mbështet Malizi, sa mbështet Kosova, sa mbështet Maqedonia, sa mbështet Serbia. Ne nuk kemi kërkuar standarde dhe mbështetje siç mbështet Holanda, apo Gjermania, apo Austria, që fermerët janë piedestal, pasi ata janë të cilët prodhojnë bukën tonë përditshme. Fermerët, ne i kemi tre vakte në tavolina tona, duam apo nuk duam. Kështu që, dhe jo vetëm kaq, duhet kemi gjë në konsiderat. Fondet që shkojnë për fermerët, përveç se ulin kryesisht produktet bazike të shportës, ushqimet, qumshin, mishin, nën produktet e tyre, grurin pse jo. Kosova sot arrin pal skemës mbështetëse për grurin, prodhoi rreth 70% nevojave të saj brenda territorit të saj. Përsa ne jemi ku thret qameti, ne jemi nivellet e 40%. Çka do të thotë që ne 60% jemi të varur. Prandaj jemi në këtë krizë dritëra sot ne. Sepse ne vazhdojmë akoma me një parull që ka qenë diku në vitet 90 që na le verdis më shumë ta blejmë se sa ta prodhojmë këtu në vend. Dhe vazhdon akoma kjo lloj mendësie dhe nuk po thyhet që tokat në Shqipëri duhet të jenë punësuara.
njerëzit në fshat duhet rrinë në fshat dhe të merren me tokat, merren me baktit, prodhojnë produkte. Skema mbështetëse dhe skema kombëtare ka dy qëllime. Përveç se suporton fermerin dhe ai bëhet konkurues apo plotson nevojat e tregut. Më fal. Plotson nevojat e tregut, ana tjetër është që fermerët formalizohen. Shkalla informalitetit në bujqësi dhe blegdorinë shqiptare është gati 70% në të gjitha statistikat. Po të referohemi, është gati 70%, pra kemi një informalitet më të lartë. Atëherë, ditë pyetja, si e kontrollon sigurinë ushqimore qeveria shqiptare apo Ministria e Bujqësisë? Qartë. Ditë pyetje madhe. Qartë, qartë, qartë. Skemat kombëtare janë ato që standardizojnë fermerin, e formalizojnë ata, e bëjnë konkurruz dhe arrisin plotësojnë nevojat e tregut për konsumatorin shqiptar. Dhe përgjigja për gjithë këtyre kërkesave që sapo that, pra tham që kryeministri ka nxjerr pikërisht paketën rezistencës sociale dhe një nga pikat është pikërisht që u takon dhe juve, pra mbështetja për fermerët me naftë pa taksa do të shkojë në 14 milion dollar me një shtesë plus për 5 milion dollar, e cila do derdhet më një herë. Pra për ju kjo është e pamjaftueshme, po thua apo jo? Atëre, të premte parlamentin Maqedonis, nuk e di nëse jeni ndjeni, ka miratuar heqjen e aksizës edhe të taksave të naftës. Duke i zeru. Parlamenti i Maqedonisë para disa ditësh miratoi zero TVSH për shportën. Pra, për naftën na 18% TVSH-n e zbriti në 10%, ndërsa për shportën ushqimet bazike i bëri me zero. Nuk ka sens logjik që sot ne të paguajmë qumshin me 20% TVSH-n në shitje. Dhe në anën tjetër, duke marrë në konsiderat që edhe pjesa e fabrikave apo edhe pjesa e fermerëve të cilët janë me zero të vëshë, ngarkohet një barë. Unë sot si subjekt e shes me 20% të vëshë, dhe nga ana tjetër i putet buqësore i blejt gati me zero të vëshë, ushimi për blektorin të fermerën që kanë një fermeri i blejt me zero të vëshë, dhe nga ana tjetër mënyrë automatike duke mos pasur balans të shitit, jam i detyruar të paguaj 20% të vlerës të faturës drejt për së drejt i arkës shtetit. Pra, në logik çfarë do të thotë? Taksat lëvizen, sepse ne kemi zgjuar kryeministrin këto ditë që thotë do është pa mundur të lëvizin taksat, nuk lëvizin taksat. Ja që pas ka një shëmbull nga Maqedonia, e cila edhe fermerët, edhe prodhuesit vendori ka një nivel goxhat lartë krasim me rajonin dhe me Shqiprin, pra një shtet bon sens i cili do të kaloj një krizë apo do të zgjidhi problematikat, si që thotë kryeministri, të krijuar prej luftës në Ukrajinë, atëherë mblidhet edhe vendos disa kondita për një periudhë të caktuar kohe, duke i lehtësuar qytetarët e vet dhe jo duke i shtrënguar apo duke i detyruar, të cilët të mbledhin në thonjza rripin duke konsumuar pak ushqime apo duke skartuar investimet e tyre familjare apo duke i prishur ato për arsye se nuk i bajnë dot. Po t'jam një shembull të vogël fare. Drithrat për blegtorin, sot që ne flasim, janë në maksimumin e 30 viteve të fundit. Nuk është gjuar ndonjëherë soja me 130 mijë lekë kuintali vjetra. Dhe më bukur është se nuk gjendet as trek. Misri është në 65 mijë lekë kuintali tjetra, lekë tjetra. Pra, çfarë do të thotë? Gruri, Elbi dhe kështu me radhë shkojnë gati me vlera mbi 50 lekë për kuintal për blegtorin. Çka do të thotë nëse do marrim një recetë, specialistë ndryshëm që edhe mund ta ndjekin, do të kalkulojnë me këto çmime të ushqyerit e kafshë, është e pamundur për dhoshqiu. Atëherë, fermeri shqiptar nuk ka vlera monetare të akumuluara në vite, sepse skemat mbështetëse për hir të vërtetës çu kanë qenë 30 vjet. Fermeri është pari i fundit, kanë mbaruar autostradat, kanë mbaruar tunelet, kanë mbaruar koncesionet, kanë mbaruar inceratorët, po dhe në fund fare pastaj është menduar që prit se kemi e fermerin. Megjithëse ne atë fermerin ton prodhuesin vendore kemi tre vakte, që lëngjes të qumsh, të drejtë të mishit. Më lejo të bëj një pyetje, sepse e citoi pak më herët kryeministin, pra që citon luftën si shkak i shtrëngimit e tjerë e tjerë. Pyetja ime ka të bëjë me mënyrën se si i qasë. Pyetja ime është pse? Pra, pse Kosova për gjysmën e bujqësisë subvencionon 50 milion euro, ndërsa ne për dy fishin e bujqësisë Kosovës subvencionojmë vetëm 26 milion euro. Pra, pse këtë politika? Unë e di që bujqësia sjell në tryezën e GDP-së, e prodhimit brendshëm bruto, jo pak, sa është... Gati 20%. Gati 20%, pra. E gjithë të mirave që prodhohen në një vit në Shqipëri, vinë nga bujqësia, janë domate, janë zarzavate, janë dritra e gjithat tjera me ratë. Pra pse kjo qasja jonë, ku neve e shikojmë shtrëmbët bujqësin, edhe nuk... Pse ndryshën nga Maqedonia, ndryshën nga Kosova? Si shpjegohet? A kemi minister bujqësie? Atëherë, duhet të sqaroj vetëm një gjë të vogël, që
jemi transparent. Qose lufta në Ukrainë ka filluar në periudhën shkurt, diku në 25 shkurti. 24, po. Si sot, një vit më parë, plerat ushqyse për tokën, dapi, nitrati, ureja, kam përsuar një rritje nga 30.000 lek në 70.000 lek. Pra automatikisht ka pasur një dyfishim që në shkurt mars të 2021-it. Dhe mos të harrojmë që në qershor ka rrit të 2021-it përsëri, ne kemi rritje të ushqimeve bazë të shportës përfshirë edhe qumshin. Pra nuk ka filluar situata në periudhën shkurt. Situata ka ardhur që pas pandemisë, sepse duhet kemi një gjë në konsiderat, qeveria shqiptare nuk e ka suportuar fermerit, as gjatë pandemis, as pas pandemis. Pra fermeri shqiptar është lënë jetim, është lënë hallin e vetë dhe të plasë kokën për gjetur zgjidhje. Dhe gradualisht duke ulur prodhimtarin, duke ulur sasin prodhimtari, duke mbyllur ferma dhe duke mos qënë fermerit e toka, ne jemi në të ditë sot në cilën nuk kemi mjaftueshëm produkte dhe kemi rritje të çmimeve të shportës. Një, e dyta, duhet kemi një gjë konsiderat. Kosova për periudhën e pandemisë për 2020 ka dyfishuar, e kishte 50 milion euro e bëri 100 milion euro. Pra për të nxjerr buqit dhe blegtorët nga problematika, dyfishoi fondin e skemës kombëtare, para dhe buxheti. Ndërsa në Shqipëri nuk ka pas asnjë mas të kësaj natyre. Po kështu vazhdoi edhe 2021-shi si vit post-pandemik që gjitha qeveritë qoftë rajonit, qoftë Europës, u kujdesen për disa shtresa sidomos, në të cilat ata vazhdonin punën e tyre. As kjo nuk ndodhi në Shqipëri. Dhe jemi sot në 2022-shin ku themi fajin e ka lufta, nuk e ka lufta. Ervin, po çfarë do të bëni më tutje? Çfarë do të bëni më tutje? Përveç fakti që do dilet në protestë pothuajse për ditë, deri ku do duroni, pra cilu do të hapi radhës? Jo, duhet kemi një gjë në konsiderat gjithë si shoqëri, fermerët nuk janë njerëz të protestave. Paktën si kulturë në Shqipëri kjo nuk është kultivuar ndër vite. Po si do ta kryesorin tuaj? Janë njerëz që e dashurojnë fshatin dhe duan tokën e tyre, duan ato punë që bëjnë atje dhe këtë e kanë treguar ndër vite që edhe pas suport ata përsëri i ka shërbyer tokës dhe fshatin. Në fakt ne po përpiqemi maksimalisht të sensibilizojmë qeverinë shqiptare apo dhe vetë fermerët që duhet të reagojnë. Pra, përpara ikjes në Greqi apo në Itali, përpara lënies tokës diet, për para mbylljes fermës, duhet ndërmarrë një hap që është ndërgjegjësimi i qeverisë shqiptare. Ne jemi përpjekur maksimalisht, ka pas raste ku edhe jemi ulur me qeverinë shqiptare, me Ministrinë e Financave, Ministrinë e Bujqësisë, në tavolinë, siç ka qenë konsiderat miratimi i buxhetit në periudhën tetor-nëntor, por fatkeqësisht kërkesat tona në tërësi bien gati në vesh të urdhër. Si duket, qeveria shqiptare, përveç se thotë me fjalë e kam prioritet bujqësinë dhe blegtorinë në këtë vend, me sa duket nuk është prioriteti i qeverisë shqiptare, pa dashur të bëj politikë. Pra aq kohë sa ne nuk e ndiejmë dorën dhe nuk shohim një masë konkrete në të cilën aplikohet mbi fermerët, mbi blegtorët, mbi prodhuesët vendor, atëherë lindet drejta të them që nuk jemi prioritet si duket për këtë qytet. Dhe ajo që kemi kërkuar dhe herë pas herë në disa tavolina është, por e na orientoni nëse duhet të bëjmë merremi me bujqësinë blegtori apo duhet merremi me biznes tjetër. Nëse ky qytet e shikon pa nevojshme bujqësinë dhe blegtorin, paktën lindet drejta që ne, si grup interesi, apo njerëz që merremi me këtë punë, na orientojnë që investimet tona mos t'i shkojmë aty, do të thotë edhe duke i prishur punë qeverisë me këtë. Qartë, qartë, qartë. Mirë, të kthehemi asaj krimi, droga, droga. por dëgjoj, dua të të pyes. Jo, jemi në rastin konkret që na ka vënë çmimi i miellit më shtrenjtë se çmimi i miellit. Qartë, qartë. Nga ato mimet e, sepse droga, tashashi për shkakun në këtë rast nuk na hyn punë. Druri na hyn më shumë punë. Dëgjoj, një të fundit fare Ervin në disa sekonda. E tham pak më herë që bujqësia kontribuon rreth 20% në të ardhurat vjetore në vend. Sa është buxheti që qeveria i jep për bujqësinë në përqindje çdo vit nga ana tjetër? Rreth 2.2% e ke për këtë vit, por jo vetëm kontribuon 20%, por ka është motori më i madh i punësuarit. Qartë. 450.000 persona, pra, gati gjysma e personave të punësuar në Shqipëri janë në bujqësi edhe blegtori. Po ti referohemi i thatë. Kontribon 20% dhe merr 2.2%. Se nëse ti ja shton atë 2.2-shin, edhe ajo 20 që do të bëhet edhe më e madhe, po gjithsesi. Shumë faleminderit. Ervin, faleminderit edhe do të ndjekim. Faleminderit. Ervin Resuli është ekspert i bujqësisë zonën zotrin. Edhe njëri ndër njerëzit që ka protestuar këto ditë për çmimet.